Vrasjet dy fish ndodhi në qendër të qytetit të Kavajës. Banorët e Kavajës janë ende të tronditur nga ajo që ndodhi. Si... Po da, këtu në Kavajës ka pa vakina e pa bilion. Mm-hmm. E që diqme. Njëri disi të pasigur. Fal, 800% të pasigur. Ngjarje të tilla të rënda nuk ishin ndodhur prej kohësh në qytetin e Kavajës.